Ore, doni këtë çekishin apo Genti dhe Juli, jeni dy ekonomistë. Aha. Atëherë shok i të dashur koleg, jemi në krizë globale edhe po vuajm inflacion të rënduar gjithandaj. Është thuar. Është thuar, më falni, është thyer ekuilibri ekonomik. Pra biznesi jo nuk mund mbjetoj, sepse ekonomia është e prisht në një vit të brisht, të lutem. Ermal, na sill pak raportin e GDP-s, lutem. Po. Pra. E doni të çekishin? Jo, raportin e GDP-s për Gramshin. Po. Sepse, duke qenë një vit i brisht, brishtësia ekonomike mund ta çojë Shqipërinë në regres. Por ama. Ço mendon koleg? Mendoj. Mendoj. Po ç'është sikka ç'mendon? Rëndësika ç'mendon populli, domethënë. Po Ermal. Po. Është kështu që pastron. Çash? Ermal, raportin e GDP-s e ke ke sirtarit, lutem. Ore, merrni këtë çekiçin, vjeni rahat. Merr çekiçin, vjen rahat. Ore, çash shkolle ke mbaruar ti, mërçun? Unë? Hë. Unë i marrum fare, më çat marrë.